Këtë të hën në ambientet e Hotel Tirana International u bë përurimi i vëllimit të 8 i kolonës së veprave të intelektualit të shquar nga më të mëdhenjt të botës shqiptare, Mithat Frashërit, kolonë cila po përgatitet nga Uram Butka, Instituti i Studimeve Historike Lumos Këndo. Në këtë vëllim të 8 janë të përfshira shkrimet albanologjike të dietarit Mithat Frashëri, një nga pasardhësit e familjes së Frashëlinjve, i ka dhënë shumë çështjes kombëtare shqiptare, historisë dhe kulturës së saj. Dy pasuri të mëdha të kombit shqiptar, Arkivi Qendror i Shtetit dhe Biblioteka Kombëtare, kanë në fondet e tyre dhe trashëgiminë e madhe që ka lënë Mithat Frashëri, të krijuar prej tij ndër vite. Veprimtaria krijuese intelektuale dhe shkrimtaria e Mithat Frashërit i përket pjesës së parë të shekullit 20. E shquar e rëndësishme, por e heshtur apo e ndaluar fare në pjesën e dytë të atij shekulli. Mithat Frashëri, si intelektual, si shkrimtar, si studius, si kalurës dhe i zhvillimeve brenda botës shqiptare, si veprimtar në ato zhvillime, si dietar me diapazon të gjerë interesimesh, në qendër të të gjithave e kishte botën shqiptare. Në këtë kuptim, në pajtim me përkufizimin e albanologjisë, si tërsi e studimeve për historinë, gjuhën dhe kulturën e popullit shqiptar, po, ai ishte gjithsesi albanolog. Kuptohet edhe shumë çka për tej dhe më shumë se kjo. Unë përgëzoj edhe një herë ndërmarrjen e botimit të veprave të plota që është në vazhdim e që po bëhen me shumë vullnet. Natyrisht, në fund shpresojmë të kemi edhe ndonjë rikapitulim bibliografik. Mithat Frashëri mbrojti me pasion Kosovën, kundër politikave pushtuesve të fshteteve fshinje. Edhe kur ishte ambasadori Shqipërisë në Greqi, ai mbrojti çështjen çame, duke u përballur me politikat antishqiptare të shpërngulës dhe shpopullimit të shqiptarëve. Mithat Frashëri, me fjalën dhe veprimtarinë e tij si diplomat, ngriti zërin e protestës në Athinë dhe organizma ndërkombëtare të kohës, që projekti makabër i shpopullimit dhe zhbërjes së çamrisë dhe krahineve të tjera shqiptare të mos realizohej. Ai në far kuptimi pengoi në mënyrë metaforike verbimin e çamrisë, synxjerrjen e shqiptarëve, si shkruhet në një nga kronikat e vitit 1379, kur Janina ishte marrë nga Prelubovici dhe princi im Gjin Bueshpata e kishte rrethuar atë. Do të nxirren në dritë më së paku 12 vëllime të krimtarisë së shquar të Mithat Frashërit pas censurës së reps së diktaturës komuniste. Me shkresën